Nuk jam e zakonshme. Jo në këtë botë, ku mendjet trokasin si orë të prishura dhe buzëqeshit janë maska që fshin lodhjen me pambuk të lagësht. Jam ndoshta një vit që nuk i përshtatet asnjë vrime, një tingull disonant në simfoninë e përshtatjes. Në sytë e dikujt jam sy që sheh prapa lëkurës, erë që thyen deg të kalbura, hën që dashurohet me pasyrimet e saj, dritë që s'kërkon falje pse verbon, një pakic më sheh ndryshe. Si zjarë që t'jek pa kërkuar leje, barë që rritet edhe mbi gur, e qeshra që kafshon dhembjen, dritë që zgjatet mbi shpinën e musgut. Por as ata nuk më njohin. Jam një skenë me shumë perde dhe loj që luhet ndryshe në çdo orë. As kush nuk njeh vragët e mia, as dhembjet që i lyej me bojë të bukur, as fjalët që i mbëshjell me heshtje. Shpirti im është një libër pa kopertinë, duart e pambuluara nuk guxojnë ta prekin. Paragjykimi është hiri që mbulon agun, i lehtë në dukje, por mbi çdo dritë që guxon të lindë. Se shpirti është kutia e Pandorës, plot fjalë që nuk guxojnë të bëhen zë, ëndra të mbuluara me pluhur, frikëra që sillen si trimëri. Prandaj, mos më mbasni me shritin e përmasave tuaja.